Allahu akbar, Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Në këto pak minuta, inshallah do të lexojmë tre fetva nga tre dietarë të mëdhenj, e përse përket një çështje që zbatohet në xhamiat, në disa prej xhamive tona, edhe që pyetemi jo rrallë për të se a lejohet në fe apo jo. Edhe kjo ka të bëjë me këshillën apo mësimin që bëhet pak përpara hutbes në ditën e Xhuma, apo si që njët ndryshe me vasën e Xhumas. Pra çfarë gjykimi fetar ka mbajtja e vasës në ditën e Xhuma, edhe për të sqaruar akoma dhe më mirë bëhet fjalë për atë vasë, për atë këshill, për atë mësim, që mbahet gjysore apo diçka më tepër apo diçka më pak përpara hutbes së Xhumas. A lejohet diçka e tillë apo jo? Unë kam zgjedhur tre fetva nga tre dietarë të mëdhenj në lidhje me këtë çështje. Janë dietarë të mirë njohur, të dashur, dituria dhe fetvat e të cilëve janë të pranuar nga të gjithë. Dhe ata janë Sheikh Abdulaziz bin Baz, Sheikh Al-Albani dhe Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymini, Allahu i mëshiroft që të tre. Së pari, lexojmë fetvan e Sheikh Abdulaziz bin Bazit, i cili është pyetur: në disa vende islame, para se imami të ngjitet në mimber, është zakon që të mbajë njerëzve këshill. A lejohet kjo gjë? Pra bëhet fjalë për vasën përpara hutbes. Edhe përgjigja e shehut është si më poshtë. Një gjë e tillë nuk ka ekzistuar në kohën e profetit alayhissalam. Pra që në fillim shehu thotë se një gjë e tillë nuk ka ekzistuar në kohën e profetit alayhissalam. Pra na tregon se është një risi, diçka e re në fe. Por kur ai profeti alayhissalam hynte në xhami, ngjitej në mimber, dhe mimberi është vendi ku mbahet hutbja. Ulej, edhe kur muezini mbaronte ezanin, më pas fillonte të mbante hutben e tij. Por nuk mbante ligjërat para saj. Prandaj një ligjërat e tillë nuk ligjësohet. Prandaj thot shehu në fund të fetvas së tij, një ligjërat e tillë nuk ligjësohet. Ndërsa e Sheikh Albani, Allahu mëshiroftë, kur është pyetur po për të njëjtën çështje, ka thënë: ajo që besojmë është se ky zakon që veprohet në disa vende ku një mësues apo vet hatibi mban një mësim apo këshill 30 minuta para ezanit të xhumas. Kjo gjë nuk është vepruar në kohën e selefëve, pra tre brezave më të mirë të parë të muslimanëve. Gjithashtu është ditur se janë përcjellur një numër i madh hadithesh që nxisin për shkuarjen herët në xhami ditën e Xhuma. Siç është hadithi i shpërblimeve, pra atë që shon herët fillimisht një deve, pastaj një lopë, pastaj më pak, derisa përfundon me shpërblimin e një vese nëse jep sadaka. Pra profeti alayhissalam nuk i nxiti muslimanët të shkojnë herët në xhami për të dëgjuar mësimin apo këshillën, por për të lexuar Kur'an, për dhikr e në mënyrë të veçantë surën Kef, apo për të bërë salavate për profetin alayhi salatu wassalam. Ndërsa mësimet e tilla i pengojnë muslimanët nga këto ibadete. Pra dhe kjo është fetvaja e Sheikh Albanit, Allahu mëshiroft, i cili është në përputhje të plot me atë që tha dhe Sheikh Bin Bazi, se diçka e tillë jo vetëm që nuk ka ekzistuar në kohën e profetit alayhissalam, por edhe i pengon besimtarët nga kryerja e adhurimeve të ligjësuara, siç janë ato që përmendëm. Prandaj një ligjërat e tillë, një vas nuk para xhumas nuk ligjësohet, nuk lejohet të mbahet. Ndërsa Shehu Themini, Allah më shëroft, është pyetur: çfarë gjykimi ka mësimi që mbahet para ezanit në ditën e Xhuma? E nëse kjo bëhet në mënyrë të vazhdueshme, çfarë gjykimi ka? Pra, çfarë gjykimi ka vasa?
Dhe nëse kjo vazë bëhet në mënyrë të vazhdueshme, pra çdo xhumat, çfarë gjykimi ka? Siç ndodh të rëndom në disa prej xhamive tona që mbahet në çdo xhumat. Është përgjigjur Shehu Allahu më shëroft duke thënë: Nëse është mësimi i veçantë ndërmjet mësuesit dhe disa nxënësve të tij, kjo nuk ka problem. Pra, siç mund të jenë në një pjesë të xhamisë, në një cep të xhamisë, të mbledhur bashkë duke lexuar dhe shpjeguar një libër apo duke mbajtur në një mësim fetar në një mënyrë ndryshe, kjo nuk ka problem, thotë, sepse ndalimi me xhiliseve në ditën e xhuma është kur ngushtohen dhe sjell vështirësi për falësit. Pra, para shkollës sa një me xhilisi till nuk i ngushton dhe nuk i vështirëson ata që vinë për falur xhuma në xhami, atëherë nuk ka problem, thotë shehu. Por nëse kjo gjë bëhet për të gjithë, siç mund të jetë edhe nëpërmjet mikrofonit, për të gjithë të pranishmit, kjo është ndaluar dhe bidat. Pra thotë është ndaluar një edhe e dyta e cilëson si bidat. Më pas e sjaron shehu duke thënë: është ndaluar sepse profeti alayhis salam i ndaloi sahabët kur faleshin që të ngrinin zërin në leximin e Kur'anit. Duke u thënë: Të gjithë ju të rrisni dhe i drejtoheni Zotit tuaj, prandaj mos e lëndoni njëri tjetrin. Kjo për faktin thotë shehu se ngritja e zërit në leximin e Kuranit shpërqendron të tjerët. Pra, nëse ti e duhet kryer një adhurim dhe dëgjon këndimin e Kuranit në dikush tjetër pranë teje, kjo në një mënyrë apo tjetër do të shpërqendrojë nga adhurimi në të cilin ti je. Dhe një gjë e tillë është ndaluar, thotë shehu më pas, për shkak të shqetësimit që i sjell të tjerëve kur bëhet me mikrofon, pra Vasa, dhe si rëdhoi thot Vasa në ditën e xumash është ndaluar, sidomos kur ai bëhet edhe me mikrofon, pra që zëri i Vasës, i atij që mban Vasin, qoftë imami, hatibi apo dikush tjetër, përfshin tërë hapësirën e xhamisë dhe si rëdhoi bëhet i dëgjueshëm nga të gjithë. Sepse disa duan që ta lexojnë vetë Kur'anin, disa të tjerë duan të falin namaz nafile, të tjerë të bëjnë tesbih, dhikr. Pra jo të gjithë duan të dëgjojnë ligjërosin apo kënduosin, pra nëse është edhe kënim Kur'ani. Dhe si rëdhoi lëndohen nga ky veprim, pikërisht për këtë arsye, profeti alayhis salam i ndaloi sahabët e tij që të ngrinin zërin mbi njëri tjetrin. Më pas thotë: Është bidat, pra pasi sqaroi pse është ndaluar, sqaron pse është edhe bidat mbajtja e Vasës në ditën e Xhuma. Sepse një gjë e tillë nuk është vepruar në kohën e profetit alayhis salam, dhe ai ishte përpjekësi më i madh nëpërcjellje në shpalljes, e megjithatë nuk e bëri një gjë të tillë, sepse njerëzit do të këshillohen nëpërmjet hutbes së ligjësuar që mbahet nga imami. Në fund shehu thotë: Këshilla ime për vëllezërit e mi, në çfarëdo vendi musliman qofshin, është që të mos e veprojnë një gjë të tillë. Pra përsërisim, thotë: Këshilla ime për të gjithë vëllezërit e mi, musliman, në çfarëdo vendi qofshin, është që të mos e veprojnë një gjë të tillë. Por nëse duan që t'i këshillojnë njerëzit, atëherë le ta bëjnë në një kohë tjetër të përshtatshme për ta. Të tëra këto fetva, pra, në lidhje me çështjen e mbajtjes së Vasës në ditën e Xhuma, tregojnë se një veprim i tillë jo vetëm që është i ndaluar, është bidat, por edhe shqetëson dhe lëndon të tjerët, të cilët duan të adhurojnë vetë Zotin e tyre nëpërmjet duas, leximit Kuranit, dhikrit, tesbihut e tjerë. Pra, në kuptojmë nga këto fetva se nuk duhet mbajtur Vasa në ditën e Xhuma dhe se vetë hutbja e Xhumas është më se mjaftueshme për një gjë të tillë. Por nëse lind nevoja, atëherë mund ta mbajnë mësimin në një kohë tjetër, qoftë edhe mbas namazit të Xhumas. Nëse dikush thotë se njerëzit vinë një herë në javë në xhami, pra ka një pjesë e njerëzve që vjen vetëm një herë në javë në xhami dhe kanë nevojë të këshillohen, të mësojnë fenë. Po themi atyre se edhe në kohën e profetit Alayhi Salatu Selam ka pasur beduin nomad, pra njerëz arab të cilët jetonin larg Medinës, me stanet e tyre, me bagatitë e tyre dhe vinin rrallë në xhamin e profetit Alayhi Salatu Selam për të dëgjuar mësim, hadithet, mësimin e fesë e tjerë. E megjithatë profeti Alayhi Salatu Selam nuk u mbante atyre vas. Pra edhe atëherë ishte nevoja që një pjesë e njerëzve që vinë rrallë në xhami të përfitojnë dituri, por
ua mjafton të këtë gjë me hutben e xhumas. Prandaj edhe ky pretendim që thon disa nuk qëndron. Nëse disa të tjerë argumentohen me një veprim të Buhurerës, radiallahu ta'ala anhu, dietar në lidhje me këtë gjë kanë thënë se së pari kemi veprën e profetit alayhi salatu wasalam, dhe kemi veprën e sahabëve të mirë, katër halifeve, Bubekrit, Umrit, Uthmanit, Aliut, që nuk e bën një gjë të tillë. Por gjithashtu veprimi i Ebu Hurerës shpjegohet me raste të veçanta. Pra, me raste të veçanta, pra nëse ndodh diçka apo lind nevoja të sqarohet diçka, atëherë lejohet sqarimi apo tregimi i diçkaje të nevojshme, por jo që kjo të bëhet në mënyrë të vazhdueshme siç bëhet rëndom në xhamiat tona, pra në disa xhamiat tona në çdo xhuma mbahet vasa. Kjo nuk është e ligjësuar tash Sheikh Bin Bazi. Nuk të gjë të tillë tha dhe Sheikh Albani dhe Sheikh Themi rahimahullah e përcaktoi edhe si bidat, edhe bidati është me gjunafet e mëdha. Prandaj imami i xhamis përveç dëshirës së mirë për të mësuar njerëzve fenë, duhet të ketë frikë Allahun që të mos veprojë në xhamin e tij gjëra të cilat konsiderohen bidate, sepse nuk ka hajër në to, por i tërë hajri e tërë mirësia është në pasimin e rrugës së profetit alayhi salatu wassalam.